U takuam për sërisë bashku të dashur nëzënës në temën e sociologjisë. Ora e sociologjisë tani është pak sa më shkencore dhe akademike. Ne folëm herën e kaluar për kuptimin e shoqerizimit. Por, a ka shpjegime në lidhje me shoqerizimin? A na ka ndihmuar sociologët të ndryshëm për ta kuptuar zotë thotë shoqerizim dhe nga vjen, cilat janë konceptet kryesore të tyre? Mosaroni, orën e kaluar, në diskutuam konceptin vetja shoqërore, Një koncept që është sa social, a që të e individual. Ndorështë ta në të njëtën këndëvështrim, ne mund të bashkojmë shumë bukur të vetja shoqërore, konceptin psikolog me konceptin sociologjik të individit. Kalim të këtë disa nga shpjegimet në lidhje me konceptin e shqoqërizimit. Ata që kanë ledzuar psikologji e njojnë besoj Jean Piazhen, psikologun e rëndësishëm zviceran, i cili fletur procesin e shqoqërizimit, do mos të fëmive të vejgjëll, Uh, sepse ka analizuar zhvillimin që nga foshnjët e vogla dhe deri në moshën e adoleshensës, duke përcaktuar fazat të caktuara të rritjes të individit, që kur është bebi vogl dhe deri sa i fiton statusin që të kryoj një përvoj të tijën shëqërore, personale. Dhe prandaj, Jean Piaget e lidhë shumë mirë në teorinë e ti procesin e shëqërizimit me fazat e zhvillimit të fëmive apo të individve në moshat caktuara. Sigurisht që uh, në këtë stad, ju besoj e kuptonit të dashur në zënës, fëmijet e vejgjel uh, lindin ju të socializuar, ju në mardhënimet të tjerët, por sigurisht ata vinë vetëm. Dhe konceptet e para për pjaxhen janë ato që fëmija i realizon brënda familjes, ati grupit vogël shëqëror që e bën atë fëmijë të ndijet i sigurt, në jetën e ti të ndijet i sigurt dhe i mbrojtur nga njerëzit që ka pran, nga fytyrat e dashura që i bën dhe më të dashura me kalimin e viteve të jetës. Pra, për zhamë pja zhenë, pikër ishë shoqërizimi fillon që në mështë të vogël dhe për këta rësye ka faza që fëmija kalon në zhvillimin si pas tyre që nga faza e viteve të para të jetës, ku a i kryon besim ose mos besim të këtë tjerë dhe deri tek faza e adolescencës ku fëmija fillon të kryon një përvoj shoqërore në bitë cilën në fakt ndikon shumë familja, por ndoshta dhe bashkë moshatarët e tjetë. Teoria tjetër, mendimi tjetër në lidhje me shoqërizimin, vjen nga Sigmund Freud. Nëse ju kujtojt, ne kemi zhvilluar për Freudin tem edhe në filozofi, kemi parë që Freudin do shta në koncept filozofik shuan kufit midis gjëndjes instiktive dhe mardhënjeve sociale, shoqërizimit, Por, ndërko, ne do të kuptojmë në sociologi që Freudin, në psikanalizën e vetë me se shqoqërizimi i individit është në fakt një raportit saktuar me disë instikteve të njëriut nga një randë dhe vetëdijes dije se njerëzve nga nga tjetër. Por, nëse midis tyre ka gjithmonë diçka që nuk shkonë, për Freudin kjo lidhet me faktin se instiktet janë bazike në eksistencën e njëriut. Ju e dini të dashur në që si Freudi me psikanalizën e ti ka kuptuar ose ka dashur të nga shpjegoj dhe ne që instiktet njërzore janë dominante dhe si jonë ajo njërë pengohet nga vetëdija dhe nga gjukimi njërzve të tjerë. Pikërisht, në këtë peshore që Freud i vendosë me instikteve dhe vetëdijes njërzore, ajo që dominante këtë person është pikërisht instikti. Ndërkohë, që në konceptin e sociologve modern nuk bëjt fjalë për instikte në shëqërizim. Ne vim në një shëqëri sigurisht në mënyrë biologike, në mënyrë shumë reale, në mënyrë personale, por ama raporti ju me njerëzit e tjerë është raport social, është raport shëqëror. Pra ndaj kemi thënë që absolutisht nuk duhet të mendojmë dhe nuk duhet në në fakt e kemi diskutuar Freudin dhe kemi dhënë dhe një koncept social. Freud është paksa sa armisor me shëqërin dhe me shëqërizimin. Përsa ko mendojnë që instikte tona janë kresore në të mbjetuar dhe në raport me të tjerët, kjo do të thotë që mbi instiktin, për të nuk existon shosjorizimi njëriu dhe vëdia. Njëriu për Freudin shtypet nga të tjerët dhe nuk bënë veprimin që do. Ndërkoj që ne tham pak më herët në temën e sociologjis, që ne vim vetën në këtë bot, por eksistenca jo merë kuptim nga të tjerët. Pikërish, këtë ide pak sa në kundërshtim kundështime e Freudin, e ka dhënë George Mead me vetja shëqërore. Ne përmëndëm pak më, më herët në, në sociologjitë e thamë, që baza e qënjës njerëzore është vetja shëqërore, do me thënë, uh, ju të mba një mënd të dashur në zënës, që koncepti vetja shëqërore do të thotë që ne jemi të dalushëm nga të tjerët, të daluershëm, po nuk jemi kontradiktor me të tjerët. Mead je piden që, Kuptimi nga fëmija i vetës e ti është element shumë i rëndësishëm, pikërisht i konceptit të shoqërizimit. Sa e kuptojmë ne vetën? Besoj e dim të gjithë është momenti më i vështirë në jetën tonë të përdiqme, në situatën në shkollë, në familje, me bashkë moshatarë, e mëtej, që ne të kuptojmë vetën. Nga njëherë themi pas një veprimi, si e bëra unë këta? Unë në, në tipin tim, në vetën time, nuk e dija që kisha këtë cilësi, ka nëzënës, ka fmi, ka të rritur që në njerë janë shpërtys, janë konfliktual. Pra, kuptimi vetës, dalimin nga të tjerët, dhe për me të tjerët, për shëqërizimin me ta, për gjërë zhmit ka të bënë ratë të parë, duke u njësër nga vetja. Êshtë njësoj si kur unë për shumë, më si mësu e lënve shëqërore, kam shumë problem kur dikush më fletë duke më treguar reguar Drejtimi Dretimi gishtit të dikush, të regon pak një lojt dalimi, që nuk është vetja shosherore që fletë George Mead, sepse në qofë se gisht i të regus i një personi, drejtojt nga ju, dhe nuk ka më shumë argument se sa kjo gisht, du të kuptoni që gisht i madhe i dorës drejtojt nga vetja. Nëse unë kuptoj vetën time, kuptoj shumë mirë se si du të flasë me të tjerët, dhe sa i rëndësishme shë respekti tyre, respektin ndaj tyre, me qëllim që unë të kuptoj, veten prej jush, se këshu ndodhë në shëqëri, dhe ju të kuptoni veten tuaj prej të tjerëve. George Mead ka dhenë konceptin më të bukur dhe në kundërshtim me Freudin, me i den që ne dalojme nga njëri tjetri, por është një vetë dje që na bën dhe të bashkojme me ta. Pra, pjesa vetja në dalon, pjesa shëqërore në bashkon me njërësit e tjerë, dhe këtu kemi një teori shumë të bukur sociologike në lidhje me të. Njërëzit, përpichen të kuptojnë njëri tjetrin, përpichen uh, që pikpamit e tyre të bëjnë publike. Imaginuni qëfar do të ndodhë, në qofë se ne nuk kemi mundësi të njojmë dhe të marim pikpamit dhe diskutimet e njëri tjetrin dhe të i përdorim edhe për vete. Uh, ju keni të drejtën uh, pa diskutim, të dëgjoni mendimet dhe të mësuesve dhe të prindërve tuaj dhe të shokëve tuaj, ato më të mira atë pavarësisht se sa e njihni veten tuaj, mund t'i merrni dhe t'i përdorni, sepse kjo është përvojë shoqërore. Në kuptimin social kjo është përvoja shoqërore. Këmbimi i elementëve kulturor, të komunikimit dhe të marrëdhënieve me njëri tjetrin na afton që kësaj përvojë të dalim zot. Madje ta pasurojmë dhe të ndihemi mirë edhe me veten. Vënja në rolin e tjetrit ë, është përgjësisht një proces që njerëzit në shoqërin kapitalistë le të themi, ku ne jetojmë në ekonomin e tregut, pak e bëjnë. Në fakt, ne ndjejmë kër e vëm vetën në rolin e tjetrit, vetëm në mënyrën se si nashojnë të tjerët, ose si duam net nashojnë ata. Për shumbull, Me qoftë se e vëm vete në rolin e tjetrit, do të kuptojmë, nëse unë do të isha në një pozicion tjetër shoqëror, si do të reagonin njerëzit e tjerë të kunë? Në qoftë se unë sot jam suese, le të avë veten në rolin e një mjeku në kohën e pandemisë. A do ishin të njëjta komentet, a do ishin të njëjta mardhëndi dhe përvojat shoqërore si mësurese me përvojën si mjeke në këtë situatë luftet të vështirë, Sigurisht që jo. Ja. Dhe sociologët mendojnë që pikërisht vënja në rolin e tjetrit e ndimon njëri unë të bëj atë veprim me qëllim që të kuptoj se si e shojnë të tjerët. Nga njëherë, kjo ndodhë në rrymat të fort humaniste sot në botë, ndodhë që shumë individ përdorim konceptin e vën vete në vëndin e tjetëri, për shumë në psikologjin e kemi qytuar empati, duke vën vete në vëndin e tjetëri, ti kuptonë që farë përjetona i personi që rinë në rrugë dhe nuk ka asgjë përjetuar. Ose ta vësh vete në rolin e një djali adoleshen që vjedh diku ose bën një vej për penale. Ta vësh vete në vëndin e diku që është i papunë, dhe të kupto se qëfar psikologjie ka, dhe si e shikojnë të tjerët atë. Vetëm kjo element, vënja në vëndin e tjetët, ose roli i tjetët, dhe shumë i rëndësishmë në sociologji. Madje shumë sociologë në botë, do të kemi rast në temat e më vëndshme, kur të flasin për metodat në sociologji, pikër këtë element e kanë zbatuar në eksperimente sociale, ku njerëzit janë vënd në rolin e të tjerëve dhe kanë kuptuar si komentojnë nga të tjerët. Brënda një përvojët madhe, ndajet individi, unë zjedhë një rol tjetër dhe kuptoj si ndryshon përvoja voja e parë me këtë të dytën. është shumë e rëndësishme dhe në fakt, ju e keni bërë të dashur në zënës maturant, her paseri, si kurse më ka ndodhur dhe mua, që ta vëmë vetën do njëherë pa dashje në rolin e tjetërit. Kjo nga bënd të ndihemi më mirë në konceptim, të ndihemi më mirë në dhënin e gjukimjeve të sakta për gjdo individ, grupë shoqeror, apo dhe njerë si kam probleme në shoqeri. Êshtë shumë e rëndësishme që kjo të përdoret. Unë mendoj që në moshën tua e pak sa e vështirë të vendosit kjo në rolin e tjetrit, pak e vini vete në rolin e tjetërit, ju përqenë, së shvet moshëa ju e me ti pare dhe saj, që ju doni të jeni këta që jeni vërtet, të kuptoni sa përshtipje bëni të këtë tjerët, të duket se vërtet jeni njërë që si dalonisht, do për njëri për jush dalon nga të tjerët, dhe kjo është gjë shumë e bukur, asë diskutohet, por duke vendosër vetën në rolin e tjetërit, unë besoj që ne kuptojmë edhe vetën tonë ndryshe, por fitojmë dhe përvoj shëqërore, krecisht të re. Kjo shumë e rëndësishme. Kuli, Charles Kuli ka dhënë një ide tjetër për shoqërizimin. Të gjitha sociolog, sigurisht po të avin një re që nga Jean Piaget, ke Freudi, duke vazhduar te mid dhe te kuli, kemi koncepte sociale që i ka në fërsi, po ka në nuancat të ndryshme. Shoqëria në fakt, Êh, është një pasqyr, sa herë të digjohë një fjallën pasqyr, në test, në test e tre po dhe në testet e maturës, do të kujtoni konceptin e kulit. Pra, shëgjëria që në ka një pasqyr. Nëse ne dalim para pasqyrës, sigurisht që aty shfaqet i margjë Dhe pasqyra, jo ne, jemi në fakt shëgjëria, thot kuli. Pra, ne në pasqyrë jemi si shduan të tjerët të nashohin ne. Pra ndaj po të avi re të dashur në zënës, në shpesherë, për para se të marim një aktivitet, apo të mendojmë të bëjmë një ndryshime vetën ton, dalim në pasqyrë. Pasqyra në fakt është shëqëria, dhe brënda kësaj pasqyre, ka pa fund komente, ka pa fund opinione, ka pa fund shëqërizime, por dhe jo shëqërizime, që mund të ndodhin nga situata dhe nga individ të veçantë. Pra, në fakt, të tjere që nga pasqyra ku në, në shfaqemi. A e mendon do njëherë të dashur në zënës, të jetojmë në një shëgjëria për një botë ku mos ketë pasqyrë? Si do ishte pa egzistuar fare dhe pa u uzbuluar fare pasqyra, zëtë ndoste me pamjen tonë, nuk mund të themi asë gjë. Do ishte një qudishë shumë e madhe, si do jeton të njëri u pa parë vetën e ti? Mendoni pak të nikë, të i dekaj të thjeshtë të pasqyrës, të këtë tjerët. Ne jetojmë dhe shfaqëm në fakt në shëqëri, atë që duan të tjerët të shojnë të këne. Shpesherë, kur dikush nga thot në klas, dhe të themi, do të aveshë praka të bluzën, atë të të shërtën të shkonte shumë dje. Ideja që pasqyra që ishte tjetëri, më tha që bluza më shkonte shumë, sigurisht unë ato të aveshë prapë sepse më pëlqen që në këtë pasqyrë të tjere të më shojnë sa më mirë dhe naturisht kërësoria është të më gjykojnë sa më mirë. I mbyllëm teoritë sociale në lidhje me shoqërizimin, miro orën e artëshme.